Armaldo Kullogjeri e ka një emër për vajzën me të cilën do të krijonte lidhje brenda Big Brother VIP nëse s'do ishte i martuar. Sipas tij, modela Jori Deli është shumë seksi. Ai u pyet nëse do të ishte beqar me cilën prej vajzave brenda shtëpisë Big Brother do të krijonte një lidhje. Pas kësaj, Armaldo u përgjigj, Jori është vajza më seksi aty. Kush nuk do ta donte në krah një modele? Ndërkaq, i pyetur nëse është i përfshirë në politikë, Armaldo tha: "Më pëlqen të dëgjoj politik. E mira është të gjithë përfshihen në politik. Nuk kam qenë aktiv. Kam bindjet e mia, kam kritikat e mia për çdo parti." Në Big Brother lojtarët e aftuar dihet të shkruanin dhe të tregonin para të gjithëve sekretet, ndërkohë që po mundoheshin të gjenin se kujt i përkisnin. Sekretet ishin nga më të ndryshmet, por ajo që shokoi banorët ishte kam tentuar t'i jap fund jetës. Sekreti lexuar nga Nita, të cilës u desh pakot u merrte veten. Banorët nuk e gjetën dot ndaj dhe Luizi ka rrëfyer se ai sekret i përkiste atij. Ai ka rrëfyer gjithsej 4 sekrete ku tregon se ka tentuar të vrasë veten. Ka flirtuar me maman e një shoku dhe është dashuruar në Big Brother si dhe njëra më ka paguar udhëtimin për në Zvicër. Ka shtuar Luizi në sekretet e tij të treguar në formatin e Big Brother. Vdekja e Palkolës rrojës 60 vjeçar të Top Channel, shokoi banorët e Big Brother VIP Albania. Mbrëmjen e kaluar ato informuan mbi sulmin me armëzjarri që ndodhi pak metër larg shtëpisë së tyre. Të shokuar e tronditur nga ajo që kishte ndodhur, banorët shprehën ngushëllime për familjarët e viktimës. Mirpo njëri prej tyre njihte palin, Luizi. Banori me lot në sy u shpreh se e njeh dhe nga jashtë rrojën që u vra me një plumb nga persona ende të paidentifikuar. Ngushëllime familjarëve, po qaj se unë e kam njohur edhe nga jashtë rrojën. Deklarata e Luizit se e njihte palin bëri kurioz të gjithë. Mirë po takimi i tyre ka qenë mbrëmjen e parë të futjes në shtëpi, pra me 24 dhjetor pasi Luizi qëndroi në prirje për të hyrë brenda shtëpisë. Ja ishim duke u ngrohur pranë zjarrit, i tha atë ditë Luizi Arbanës. Më pas kur u fut brenda shtëpisë u tha banorëve se ishte jashtë me rojen e se ishte burri mirë shumë. Kur Luizi mësoi për vdekjen e palit, premtoi se nëse do të shpallet fitues, një pjesë të konsiderueshme të parave do e shkonin familjes së rojes. Kujtojmë se edhe pse Top Channel është në zi për sulmin që u bë për humbjen e një jete në oborrin e medias së tyre, produksioni nuk e respektoi duke vendosur që banorët të festojnë e darkojnë së bashku me opinionistët. Hyrja e papritur e Jacqueline Zarbrit në shtëpi ishte një surprizë për të gjithë, duke u justifikuar se erdhën për ditëlindjen e Nitës. Festimet për ditën e veçantë të Nitës mund të ishin shtyrë, por produksioni nuk e pa të arsyeshme. Edhe pse mbyllën prime-in shumë shpejt, nuk donin që shukueshmëria të binte. Dashoi rezervë për to u bë darka me opinionistët. Moderatorja Kiara Tito u eliminua nga shtëpia Big Brother VIP në përballjen që kishte me aktorin Olta Gixhari. Por Kiara ka treguar se ndjek Big Brother-in gjithkohës dhe mbështet rrugtimin e Luizit, partnerit të saj. Ajo ndan shpesh fotot të Luizit në Instagram, ndërsa kësaj herë ka zgjedhur të jap një mesazh që duket sikur është më shumë për ju kthyer përgjigje negative të gjithë komenteve që ka marrë për lidhje me Luizin. Chandler dhe Lane Karvani ecën përpara, shkruan Kiara në foton e postuar në Insta Story, ku në të është ajo dhe Luizi. Ndërkaq ky mesazh i koduar nga Kiara mbetet anonim, pasi nuk ka asnjë person të taguar apo ndonjë emër që do të mund ta zbulonim.